banorët të qytetit të cilit u prekën nga tërmeti 26 nëntorit e ndërgjyrëve të institucioneve pa një përgjigje, se çfarë do bëhet me banesat e dëmtuara dhe pse dhe përmarrjen e bonuset të qeras. E ndërsa të gjithë njësë do bashkohemi rreth të rjezës e vitit të ri me njërës tanë të dashur, këta qindra familje vazhdojnë të jenë endë në uthkryq. Me banesat e dëmtuara dhe pa marrë lekët e bonuseve të qeras, banorë shprejnë se nuk do kenë asnjë mundësi për të festuar. Dhe duket se për ta nuk do ketë fest. Ja, ku do kaloni festit e funditit? Në shtëpi. Keni pasur dëme nga të shumë, dhe? Shumë të dëmtuara kemi në shtëpinë, aty do hym. Dhe pse keni të dëmtuar do hyni brit? Do hym, çfarë do bëjmë? Ku do rrim? Ku do rrim? Kam në kazi dhe ja tani do bëjmë aty, shikojmë. Nuk bëhet vitëri si vjet. Ka vitëri si vjeta. Të shumë janë ata që festat do i gjën lak dorësit, por jo më me dëshirën e tyre. Banesat e tyre janë dëmtuar dhe pa një përgjigje se çdo të bëhet me to, banorët thonë se janë vendosur tek ta afërmit. Ku ti kalojmë? Për jashtë jam. Për jashtë jam në hotelit e Vafa. Ai pranari hotelit Boft Hair, se na kanë mua. Ne pa shtëpi jemi pa fare. As nis kanë ardhur me kontrollu shtëpin tim. Unë shtëpi private e kam me vërtet. Shtëpia po mbien çati jam rënë. Unë jam për jashtë me i pensionist me i valitet. Invalid jam unë, invalid quni tjetër madhë, i 38 vjeç, tjetër i kam 30 vjeç, a i kam marrë rrugët e nuk e di se ka ka shku, a i tjetër i kam në hotel Sakat, paraplegjik, unë vetë jam Sakat, s'kam këtë vete. S'kam këtë vete, unë vetë me fjetë për jashtë, me kru. A i dëmë ka se s'ka këtë shkoj, ka shumë. Jemi larguar, kemi një muaj. Palati është tukë, ujësirësi poshtë, është si pa banukshëm. Asë e si banushëm, asë e si pabanushëm. Po nari jo në zhdukur, i qushur Kostantin Papa. Pak në nga në moralit kisa ardhur e të shifte, qa ka bërë, qa së... Vë të thoshtë si jeni një, jeni gjalla, jeni vdekur. Mes problemeve pa fund që kalën pas tërmeti banorët shprense, edhe pse banesat e tyre janë të dëmtuara, ata janë futur në to dhe po presin natë ndërimit të viteve. Ja, rrugve, se s'ka marat bonusin e qeras. Se pallati im është palli pabanushëm, në plazh. Pallati tip uja e zirë gashit, në qendër zonë, Apollonia e Korulla. A jeni stërvuar në ndonjë hotel? Me as i vend, me as i vend. Ja, këtu kemi ardhur për marrë i qik një informacion që kemi fitu, apo s'kemi fitu bonusin. Nuk e di nëna, nëna ka ngjel pa shpi, pa katani, nuk e të qabë halë. Qa do t'kjede më pak të në rimoni ju, se ngjelë me s'katë rrugve, nuk kam fjallë bakë. Me shpresën dhe urimin që viti 2020 të mund t'i jap zgjedhje disa nga këtyre probleme se la pas tërmetin 26 nëntorit, duke qartë në qytetin e Durrësit asgjë nuk dohet si më parë.